Me hirin e Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga Dhjata e Vjetër, nga nga Joseu, libri i Joseut, e kapitulli 9. Joseut, kapitulli 9 nga fillimi. Me të mësuar këto gjëra tërë mbretërit që ndodheshin këte Jordanit në krahinën malore, në fushat dhe gjatë bregut të detit të madh në drejtim të Libanit, Hiteu, Amoreu, Kananeu, Perezeu, Hiveu dhe Jebuseu, umblodhen bashk në beslidhje midis tyre për të luftuar kundër Joseut dhe Izraelit. Por kur banorët e Gabaonit mësuan ata që Joseu kishte bërë në Jeriko dhe në Ai, vepruan me dinakëri dhe u nisën gjoja si ambasador nga ata ngarkuan mbi gomaret e tyre thas të vjetra të konsumuara dhe kacek të vjetër të shqyrë dhe të arnuar për të transportuar verën. Dhe mbathën sandalet e vjetra dhe të grisura dhe veshën trupin me rroba të përdorura, dhe e gjithë buka e tyre ishte e fortë dhe e thërmuar. U paraqitën kështu para Joseut në kampin e Gilgalit dhe i than ati dhe tërë njerëzve të Izraelit: ne kemi ardhur nga një vend i largët, prandaj bëni aleancë me ne. Por njerëzit e Izraelit ju përgjigjin kështu hivejvet: ndoshta banoni në mes nesh, si mund të lidhim aleancë me ju? Ata i than Joseut: ne jemi shërbëtor të tu. Joseu u tha atyre: kush jeni dhe nga vini? Atëherë ata u përgjigjin: shërbëtorët e tu kanë ardhur nga një vend shumë i largët për shkak të emrit të Zotit Perëndis tënd, sepse kemi dëgjuar të flitet për të dhe për të gjitha ato që ka bërë në Egjipt. Ashtu edhe për të gjitha ato që u ka bërë dy mbretërve të Amorejve të Matan Jordanit, Sihonit mbretit të Heshbonit dhe Ogut mbretit të Bashanit që banonte në Ashtaroth. Prandaj pleqtan dhe të gjithë banorët e vendit tonë na than: merrni nëzullime me vete për udhëtimin, u dilni përpara dhe u thoni: ne jemi shërbëtorët tuaj, bëni pra aleancë me ne. Kjo është buka jonë që morëm të ngrohtë me vete si rezervë nga shtëpitë tona ditën që u nisëm për të ardhur tek ju, dhe tani është bërë e fortë dhe e thërmuar. Dhe këta janë caliket e verës që ishin të rind kur i mbushim, dhe ja ku janë prishur. Dhe ja rrobat dhe sandalet tona që janë ngren për shkak të udhëtimit shumë të gjatë. Atëherë njerëzit e Izraelit morën disa nga nozullimet e tyre, por pa u konsultuar me Zotin. Kështu Joseu lidhi paqe me ta dhe nënshkroi një beslidhje në bazë të së cilës ata mbeteshin të gjallë dhe krerët e asamblesë u detyruan të betohen për këto gjëra. Por 3 ditë pas nënshkrimit të beslidhjes mësuan se ata ishin fqinë të tyre dhe banonin në mes tyre. Atëherë bitë e Izraelit u nisën dhe ditën e tretë arritën në qytetet e tyre. Qytetet e tyre ishin Gabaoni, Kefirahu, Berothi dhe Kiriath i Arimi. Por bitë e Izraelit nuk i vranë, sepse krerët e asamblesi kishin betuar, u ishin betuar atyre në emër të Zotit Perëndis të Izraelit. Mirë po tërë asambleja murmuriti kundër krerëvet. Atëherë krerët i thanë tërë asambles: ne u jemi betuar atyre në emër të Zotit Perëndis të Izraelit, prandaj nuk mund t'i ngasim. Këtë do t'u bëjmë atyre, do t'i lëmë të gjallë që të mos tërheqim zemërimin e Zotit për shkak të betimit që u kemi bërë atyre. Krerët u thanë atyre: le të jetojnë pra, por do të punojnë si druvar dhe do të mbartin ujë për gjithë asamblen, siç u kishin thënë krerët. Pastaj Joseu i thirri dhe foli me ta duke thënë: pse na gënjyet duke thënë ne banojmë shumë larg nga ju, kurse ju banoni në mes nesh? Prandaj tani jeni të mallkuar dhe do të jeni gjithnjë sklever, druvar o mbartës të ujit, për shtëpinë e Perëndis tim. Atëherë ata ju përgjigjen Joseut dhe thanë: shërbëtorëve të tu u qe thënë qartë që Perëndia yt, Zoti,
kishte urdhëruar shërbëtorin e tij Mojsiun t'ju jepte tër vendin dhe të shfaroste para jush tër banorët e tij. Prandaj ne na hyri një frikë e madhe për jetën tonë nga shkaku juaj dhe kemi vepruar në këtë mënyrë. Dhe ja, tani jemi në dorën tuaj, bëni atë që të duket të mirë dhe e drejtë. Jozeu i trajtoi pra në këtë mënyrë, i liroi nga duart e bijve të Izraelit me qëllim që këta të mos i vrisnin. Por atë ditë i caktoi që të jenë dërvar dhe mbartës të ujit për asamblen dhe për altarin e Zotit në vendin që ai do të zgjidhte deri në ditën e sotme. Amin, fjales e Zotit. E vërteta është se ekzistojnë gjendje të tila në jetën tonë ku krijohet në zemrën tonë frikë. Frikë e madhe. Dhe kjo frikë na drejton që të marrim vendime, disa vendime. Shpeshherë frika është e logjikshme, sepse ekziston një rrezik shumë serioz. Kurse herë të tjera frika është që nuk shfaqsohemi për frikën, sepse mendojmë se ekziston një problem serioz. Por sido që të jetë, qoftë kështu apo qoftë ashtu, qoftë të jetë me të vërtet duhet të kemi frikë, do më thënë ka një shkak serioz që të friksohemi, ose qoftë një frikë që vjen thjesht nga fantazia, akoma mund të jetë edhe një frikë i një sëmundje psikologjike akoma. Ka njerëz që kanë frikë, ka njerëz që janë frikacak nga vetë natyra. Ka dhe njerëz të cilët nuk kanë frikë nga natyra është edhe në tekta, të mos kjenë frikë. Pra frika është diçka që e drejton njeriun që të marë vendime. Por më rëndësishmja dhe pika më kritike e çështjes nuk është frika, sepse frika është diçka njerëzore, vjen nga vetë njeriu, dhe mundësisht është shumë mirë, sepse fillimi i mençurisë është frika e Perëndis. Pra është një bekim i madh për njeriu që të ketë frikën e Perëndis. Të ketë frikë Perëndin në mënyrë që të bëj gjithmonë vullnetin e Perëndis, që të mos mërzitet Perëndia. Sepse njeriu që e njeh Perëndin dhe ka frikën e Perëndis, nuk e ka frikë Perëndin se mos do ta shkatërrojë Perëndia. Sepse Perëndia nuk shkatron. Por ka frikë të mos e mërzis Perëndin, të mos mërzis Perëndin me paraqitjen e tij, të mos mërzis Perëndin me dëshirat e zemrës të tij, apo të mos mërzis Perëndin edhe me mendimet dhe vendimet që merr. Por le të kthehemi pak tek mënyra e frikës ku është diçka që është brenda shpirtit të njeriu. Dhe sikur se tham se pika kritike është në çfarë vendimesh do të drejtojë frika. Ekzistojnë vendimet ku bëhen gjithnjë dhe më shkatërruese nga gjendja në të cilën jemi. Ka vendime të cilat marrim dhe Perëndia për ta thotë le të pësojnë njerëzit atë që kanë frikë, por ka edhe vendime që vijnë nga frika ku janë për shpëtim, janë për të mirën e njerëzit. Një vendim të tillë morën gabanoitët. Gabanoitët u gjenden përpara një problemi shumë të rënditës. Sepse panë përpara tyret popullin e Izraelit, një popull të cilin e krijoi vetë Perëndia, i dha premtime të mrekullueshme se do t'i jap për trashëgimi tokën që rrjedh qumësht dhe mjalt dhe mundësisht tokën të cilën, në të cilën ato banonin, pra gabaonitët. Jo vetëm gabaonitët, por edhe të tjera kombe. Hitej, Amorej, Kananej, Perezej dhe Jebusej.
dhe gjithashtu dëgjuan se ky popull ka një perëndi të plotfuqishëm, Zot të tyren. Ku çfarëdo që i premton, ai u ajep, dhe çfarëdo që thot bëhet në ta. Dhe çfarë të doj me të vërtet realizohet. Gjithashtu dëgjuan se ai perëndi me shenja, me mrekullira, me madhështira, me plagë shumë, e çliroi popullin e tij nga faraon shumë i fuqishëm dhe nga një forcë e madhe e Egjiptit, i çliroi perëndia. Gjithashtu dëgjuan se përpara se të kalonin lumin e Jordanit, ai popull mposhti mbretër shumë të fuqishëm, mbretërit dhe kaluan Jordanin në mënyrë të mrekullueshme. E ndaloi rrjedhën e tij lumi i Jordanit, një mur i madh u bë nga njëri krah me ujë dhe kaloi në tokë të thatë populli i Izraelit dhe u fut në tokën e tyre, tokën e këtyre kombeve të tjera që u kishte premtuar Perëndia. Dhe gjithashtu dëgjuan se Perëndia u ka thënë se të gjitha ato kombe që do të gjeni përpara jush, keni për t'i shkatërruar. Sepse në qovë se nuk do të bëni kështu, do të jeni gjithmonë, do të jeni gjemba në krahun tuaj ato kombe që nuk do t'i shkatëroni. Dhe u tremben jashtë mase, sikur se të gjithë. Për këtë arsye, më të shumtit u bashkuan që të luftojnë kundër popullit të Izraelit, se mos do t'ja arrin që të shpëtojnë. Kjo është frika e keqe. Të luftojnë popullin e Izraelit për në të vërtetën të luftojnë kundër vullnetit të Perëndis. Të vinë në kundërshtim me vullnetin e Perëndis. Por gabaonitët menduan ndryshe. Dhe që ta them që nga fillimi menduan në përmjet besimit në fjallin e Perëndis dhe në vullnetin e Perëndis. Duke thënë nuk kemi mundësi të shpëtojmë nga ato njerëz, nga ai popull. Dhe mundësisht në dhjatën e re, shumë më vonë, Zoti jon, Jezu Krisht, tha diçka të rënditëse, të cilët gabaonitët nuk e dinin, por ne e dim tani. Kush mbret shkoj të luftoj kundër mbretërve të tjerë dhe se pari të ullet të mendoj mirë nëse me 10.000 trupa do të dalë kundër një mbretit tjetër që vjen me 20.000 trupa? Nëse nuk mundet, ndërsa ai është akoma larg, dërgon përfaqësues dhe kërkon paqe. Këtë nuk e dinin gabaonitët. Dhe janë shumë gjëra të cilat nuk i dinim. Por kjo nuk do të thotë se nuk e dim dhe nuk do të mundemi të marrim vendime të sakta. Vetëm me një kusht, të besojmë në fjalën e Perëndisë. Nëse i beson fjalës së Perëndisë, atëherë vendimet e tua do të jenë shpëtimtare, do të jenë këto vendime, sepse vetë Perëndia ka për të ndriçuar mendjen. Njerëzit të gjithë kanë frymë. Të gjithë kemi mendje. Të gjithë mendojmë. Të gjithë programatizojmë për jetën tonë. Por mençuria e Perëndis, forca e Perëndis, fryma e Perëndis e ndriçon njeriu. Dhe mesazhi është sot: kur fryma e Perëndis e ndriçon njeriu, sepse më intereson. Nuk më prishpun as pak logjika ime, mendimi im apo vendimet që marron. Nuk më interesojnë as pak, sepse e di shumë mirë se do të ketë rezultate tragjike, sikur rezultati i 7 fiseve të tjera që u shkatëruan. Por një gjë më intereson,
fryma e Perëndis të më ndriçoj mendjen, të më zbuloj gjërat, të më udhëzoj, të më drejtoj. Dhe kur e siguroj frymën e Perëndis që të më ndriçoj mendjen, me një kusht, që t'i besoj fjales të Perëndis. Qëfar do që të bëj, qëfar do që të mendoj, qëfar do që të dua, qëfar do që të me pëlqej, të jetë me të vërtet e nxirë nga vetë ndriçimi që më jep Perëndia. Nuk është që dua të me pëlqej si pas dëshires të mishit tim të gjitha sa janë të kësaj bote. Asë nuk dua të me pëlqejnë si pas dëshires të syve të mi aqë sa do në bota. Dhe asë nuk dua të me pëlqej që të vendos si pas krenaris se frymës time, sepse kam dituri, me falni që do ta them vëllezër dhe motra, por kjo ekziston tek të gjithë. Jemi të mençur, na ka dhënë Perëndia mençuri. Dim të zgjedhim dhe të mohojmë gjërat. Por nuk dua të zgjedhi diçka sipas mençurisë time, sepse do të jetë shkatërrim kjo zgjedhje ime. Por dua të zgjedhi sipas zbulesës të frymës të shenjtë. Por diçka akoma më tepër dhe më e rëndësishme. Nuk dua të zgjedhi sipas drejtësisë time, sepse drejtësia ime është si një rob e njollosur, e pisët, një rob e papastër. Por dua të zgjedhi, dua të eci, dua të vendosi në jetën time sipas drejtësisë së Perëndis. Dhe që të vendosi sipas drejtësisë të Perëndis, duhet të besoj në drejtësinë e Perëndis, duhet të kërkoj drejtësinë e Perëndis, duhet të mësohem nga drejtësia e Perëndis nëpërmjet fjalës të Tij dhe nëpërmjet zërit të frymës të shenjtë. Atëherë s'kam për të bërë gabim. Dhe kështu pra Gabaonitët e pan me seriozitet çështjen, menduan dhe nuk thanë se nëse bashkohemi të gjithë së bashku, sikur se menduan pesë vendet e tjera, nëse bëhemi të gjithë një ushtëri, të jemi shumë, të jemi të fortë, të jemi të rëndësishëm, dhe do ta shkatërrojmë popullin e Izraelit që të shpëtojmë nga ata. Logjik ishte mendimi i tyre. Një nga një të vetëm të gjithë nuk bëjmë dot asgjë, por nëse jemi të gjithë së bashku, diçka do të bëjmë. Ose të gjitha do t'i bëjmë. Asgjë nuk do të jetë e pamundshme. Dhe e nxorën nga mendimi i tyre premtimin e Perëndis, fjalën e Perëndis, veprën e Perëndis, forcën e Perëndis. Nxoren nga mendimet, nga mendja e tyre, atë ku duhej që të zotëroj në ta. Përveç Gabaonitëve, disa dhe disa nga hivejt, dhe thanë, bo, nuk bëhet, humbasim kështu, që të luftojmë kundër tyret. Qoftë luftojmë, qoftë nuk luftojmë kundër tyret, kemi për të vrarë, kanë për të na vrarë. Cila është mundësia që të shpëtojmë? Të futemi brenda dhe nën drejtësinë e Perëndis. Nën zakonet e Perëndis, nëse më lejohet shprehja. Nën logjikën e Perëndis, sikur se shfaqet nga fjala e Perëndis. Nuk ka asnjë lloj mundësie që mund të shpëtojmë ndryshe. Veçse në qoftë se arrim që të na premtoj dhe të betohet populli Izraelit se nuk ka për të na vrarë. Pavarësisht nga popull, nga urdhri i Perëndis, që thot mos lini asnjë të gjallë. Sikur se bëri edhe Ruthi, Rahabi më falni. Rahabi kështu bëri. Kur vajten vëzhguesit,
i ndihmoi, i mbrojti dhe ju tha tani betohuni në mua se nuk do të më vrisni kur të vini të pushtoni Jerikon. E dinin shkatërimin e Jerikos. E dinin se do të shpëtoi Rahabi, e dinin se si do të veproi Perëndia. Dhe populli ose veshguesit nga populli i Izraelit u betuan dhe Rahabi kështu shpëtoi dhe u bekua. Kështu pra ja shpëtimi. Nëse arrim që t'i bindim të na betohen, atëherë jemi të shpëtuar. Dhe diçka tjetër. Dhe jo vetën kjo, por nuk hezitojmë kur që të behemi edhe shërptor të tyret. Dhe sa me pëlqen kjo, të çliruar nga mëkati, nuk shpëtohesh në qoftë se nuk bësh shërptor i Perëndis. Kur bësh shërptor, atëherë është ajo që të sjell shpëtimin. Falenderojmë Perëndin. Dhe kështu menduan, Perëndia u ndriçoi mendjen këtyre gabaonitësve dhe nga që u ndriçuan nga Perëndia do të kenë edhe mbarësi. U veshën me rroba të shqyra, të arnuara, një skuadër njerëzish përfaqësues nga populli gabaonitëve, sandal ose këpucë të shqyra, bukë të vjetër, kacek të verës të shqyrë, dhe tre ditë rrugtuan dhe dolin për para popullit të Izraelit me mashtrim dhe ju thojnë vim nga një vend i largët. Thot, kush jeni? Nuk jeni këtu afër? Jo, thot, ja shiko çfarë kemi, rrobat të vjetra janë vjetruar gjatë rrugës. Shikoni se si jemi, nga shumë larg vim, por vim. Por emër të Zotit të Perëndis tuaj vim. Dhe të vërtetën thojnë kështu. Vim, sepse kemi dëgjuar për emrin e Zotit Perëndis tuaj. Dhe Perëndia u dha mbarësi këtyre njerëzve. U dha mbarësi. Sepse i pëlqeu Perëndis ky veprim për shpëtimin e tyre. Për këtë arsye, do të përdori një shprehje tani. E vërboj mendjen e shërptorve të Perëndis dhe nuk e pyeten Zotin. Sepse po ta pyesnin Zotin, Zotit do të thoshtë të vërtetën. Por, po të thoshtë të vërtetën Zotit, atëherë do t'i vrisnin. Dhe Perëndia tani është në anën e gabaonitësve. Mrekulli nuk është kjo. Me anën e atyre që i mashtruan, por kërkon në përmjet besimit shpëtimin e jetës së tyre. Ky është sekreti i madh, ky është mesazhi i madh. Nëse mundohesh të mirëmbash jetën tënde, të ruash jetën tënde në përmjet besimit në ungjillin e Perëndis, Perëndia do të jetë me ty, do të japë mbarësi, çfarëdo që të bësh. Të pa mundshmet do t'i bëjë të mundshme. Je i vendosur? Për këtë arsye, çfarë thot Krishti? Për para se gjithash, kërkoni mbretërinë e Perëndis dhe drejtësinë e ti, dhe të gjitha të tjerat mos u shqetësoni, unë kam për t'u adhuruar. Çfarë do t'ju dhuroj? Jetën tuaj. Çfarë kam për t'ju dhënë? Të gjitha. Dhe jo vetëm se shpëtuan jetën e tyre, por përben edhe një pjesë të madhe u bashkuan me Benjamindët, si kur thuhet me vonë. U ben pjesë e popullit të Perëndis. Sigurisht, pas tre ditësh e mësoj Jozeu, që eshtjen e mësoj gjithë popullit Izraelit, por tani Perëndia i ka lidhur, sepse i donë gabaonitët. E mrekullueshme, nuk është? E vërboj Perëndia mendjen e popullit të ti në mënyrë që të shpëtohen gabaonitët. Do me thënë, Perëndia
bën sikur nuk shef, me fal o Zot, kur shikon dikënd që kërkon mbretërinë e Perëndisë dhe drejtësinë e tij në mëkatet e mia dhe në gabimet e mia. Bën Zoti sikur se nuk i shef. Dhe bën dhe akoma më tepër në dhjatën e re. Dërgoi edhe birin e tij, i cili vdiq edhe për mëkatet e mia dhe më shfaqsoi sikur se e ringjalli të tretën ditë ati Perëndi. Aleluja, e? Perëndi i habitshëm, por i mirë shumë. Nuk shikon mëkatet tona, nuk shikon gabimet tona, nuk shikon si jemi gabaunitët, si jemi gabaunitët nga prejardhja jonë, nuk shikon se ishim idhujtar, idhujtar ishin ato, tek idhujt besonin, ashtarothin keshin për Perëndi të tyren. Në mes të mëkatit ishin, në shkeli dhe në paudhësi ishin. Në bilë sytë e ty, Perëndia, sepse kërkojnë së pari mbretrin e Perëndis dhe drejtsin e ti, kërkojnë së pari pra shpëtimin e jetës të tyre, të shpirtit të tyre, dhe jë vetën me kaq. Nuk është vetëm se kërkuan shpëtimin e jetës të tyre, por pranuan edhe me gëzim që të jenë sklever në fjallën e Perëndis, shërptor në fjallën e Perëndis. E falenderojmë Perëndin. Kjo gjë na jep gëzim të madh dhe ngushëllim. Nuk shikon pra Perëndia gabimet tona. Mjafton që së pari të kërkojmë mbretërinë e Perëndisë dhe drejtësinë e tij dhe ta kërkojmë nëpërmjet besimit në fjalën e Perëndisë. Amin. Thank you.